Shikues të nderuar të Radio Televizionit Publik të Kosovës, përshëndetje kudo që jeni dhe po na ndiqni. Gjatë gjithë prezantimeve që kemi patur, shumë ansamble të ndryshme dhe grupe amatore kanë defiluar, shumë artistë të ndryshëm për të prezantuar vlerat tona kulturore. Mirë po sot, kanë nderuar emisionin Rënjet tona, një grup muzikor nga Amerika. Pra janë këta grupi Quickstep, të cilët na nderuan dhe zgjodhen dhe vlerësuan që t'jenë musafir në emisionin Rënjet tona. Grupi Quickstep është grup muzikor që kombinon elemente nga muzika vjetër, ajo burimore, bluegrass dhe country e hershme nga rajonet e maleve Adirondak, Apalashe dhe Smoky të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Për më së 13 vjetë, Quickstep ka sjell melodi ritmike me violin, këngë folklorike, lirike dhe lëvizje të bukura të hapave tek audienca që nga Anglia e Re deri te Teksasi, si dhe jashtë Amerikës. Harmonia instrumentale lëvizjes së hapave dhe të vokalit përmes ndikimit të muzikës kanadeze, franceze dhe asaj kelte, paraqet lloj-llojshmërinë e muzikës rurale të Amerikës, mundësia për të përjetuar kulturën e re, për të dëgjuar muzikë nga gjithë bota dhe të ndajnë muzikën e tyre me të tjerët, ka frymëzuar Quickstep që të udhtojnë në ritmin e rrugës, program ky i Departamentit të Shtetit Amerikës. Zonja dhe zotëri, këtu me mua janë 4 antarët e grupit Quickstep, 4 artistë të cilët vazhdojnë të japin koncerte nëpër Kosovë. Është hera e parë e grupit të cilët kanë vizituar Kosovën dhe ne jemi shumë të nderuar që i kemi këtu musafir. Përshëndetje zonja Sara Milanović dhe mirë se keni ardhur në emisionin Rënjet tona. Përshëndetje zoti Greg Anderson, mirë se keni ardhur në emisionin Rënjet tona. Këtu me mua është dhe John Kirk, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, dhe Trish Miller, përshëndetje, mirë se keni ardhur në emisionin Rënjet tona. Është hera e parë që vini në Kosovë dhe nuk e di sa jeni të informuar se Kosova nuk është vendi vetëm në botë, po është një popull që do më së shumti Amerikën. Si ndiheni ju këtu kur jeni? We had heard that Kosovo is very welcoming to Americans, and we have felt so welcome from the moment that we got here. Right from when we were driving from Pristina airport to the hotel, we saw the statue of Bill Clinton. The people here are so friendly and so amazing, and the food, and so beautiful, and the food is so incredible. So we are so happy and honored to be here in Kosovo. Populli i Kosovës është mirënjohës gjatë gjithë jetës së tij, sepse historikisht populli amerikan ndihmoi popullin e Kosovës dhe Perëndia deshti që ne të ekzistojmë dhe nëpërmjet të ndihmës që bëri Amerika, neve jemi si popull, bisedoj unë me ty, lëvizim, hampim dhe jetojmë, domethënë, në sajet të ndihmës amerikane. Faleminderit shumë, jemi shumë mirënjohës. Gjatë karrierës suaj, sa keni informacione për muzikën etnike shqiptare? I have actually heard a lot of the music associated with the dance. In our community, we have an international dance festival, and we've had Albanian and Balkan dancing as a part of it, along with Scottish, Irish, African, and South American dance, some from Canada too. And we share workshops with each other, and the music and costumes from Albania are spectacular and beautiful, and it's some of the most popular because it's community, everyone together dancing. A mendoni se ka diçka të përbashkët muzika country amerikane dhe muzika folklorike shqiptare?
Today we met with the group Shota in Pristina, and we played music with their orchestra. And it was amazing how many tunes we were able to play with them, especially tunes that are in 2 or 4. Some of the tunes in 5 or 7, that's very different for us. But the other tunes that were dance tunes in 2 and 4 and songs, we were able to play with them, and they were very familiar kind of harmonies and chord changes and melodies. It was great. Ju jeni një turne e vogël kështu nëpër Kosovë. Si po ndini veten, me qenë se është hera e parë që vini në Kosovë, dhe si po kaloni me publikun kosovar? We have been met with such enthusiasm and such welcome from the audience that we were almost surprised because we were not expecting everyone to be so excited, and it made us really happy and just much more excited to continue to be here in Kosovo and share our music and learn your music and meet more audiences, because we were just amazed and blown away. It was excellent. Sot ishim bashkë në Drenas ju, ku performuat dhe ishte një koncert shumë I bukur, dhe unë isha aty e pranishme dhe pash publikun sa u kënaq. Si jeni ndi ju? We felt so excited and amazing to be sharing a stage with you, and also to be in front of such an incredible and energetic audience. We could really feel the energy of the people that were sharing our music, and it just made us more and more happy and excited to do it. So we were almost sad to leave. We were having so much fun. Faleminderit Sara, ne do të vazhdojmë një pikë muzikore që ka përgatitur grupi Quickstep. Jemi me grupin Quickstep në emisionin Rënjet tona. A mund na flisni për muzikën që ju e kultivoni? Cili është motivi I muzikës suaj, të marrë parasysh se muzika folklorike të shqiptarët bart mesazhe të ndryshme, sidomos të muzika këngët epike kanë më shumë mesazhe lufte, histori dhe kështu me radhë. Well, our songs that are old and traditional, they used to be used to tell the news from one part of the country to another. So there are songs that are give information, and sometimes they're very sad. Sometimes there's death and mayhem, and sometimes there's love stories. And so in the old traditional songs, it brought people together and to tell stories, but they could be not just about the country, but about from person to person and about what was going on in different communities. And there was also dance music. Atëherë kam një pyetje për ju Trish, sepse më kalon shumë përshtypje ai vallëzimi shumë I bukur. Edhe ata hapa shumë të interesant, të cilët gjatë gjithë kohës kur ju kërcenit atje në skenë, unë në publik, lëvizja, po ishin hapa për mua shumë të vështirë. Sa janë të interesuar të rritë anës tuaj për të mësua këtë vallëzim? Many young people want to learn to do this style of step, as well as hip-hop and ballroom dancing, other styles in Balkan or international dance. But the footwork, I have taps on the bottom of my shoes that are very loud, and I like to be like a drummer or percussion with the music. And when communities of people dance like this together, you can have very young people who can do the steps to older people who, they might not kick high kicks, but they keep the sound and the energy and the happiness, the joy in the dance. We all share it. Atëherë, a do ta kemi kënaqësinë zonja Trish që të përcjellim një pikë vallëzimi nga ana e juaj.
Jemi me emisionin Rënjet tona dhe shpresoj se po kaloni edhe ju mirë, ashtu sikur ne të nderuar shikues. Zonja Sara, grupi që po na shoqëron janë Shoqëria Kulturo-Artistike Malsori nga Gjonaj. Është një trev e rrethit të Hasit. Këto veshje, ky kolorit, si apo ju bën përshtypje, apo ju duket bukur, sepse është njëra ndër veshjet më të pasura që ka kultura jonë? The costumes and the people are so beautiful. We wish that we had more of a tradition of dressing for our dances. We are feeling very sloppy and dressed down compared to all this beauty, and the costumes are just, with the dancing, it's like a feast for the eyes. We really cannot stop looking at it. It's fantastic. It's amazing. A keni patur një huni para se të vini në Kosovë për emisionin Rënjet tona dhe a na premtoni se do të kemi ndërshikuesit e rregullt të këtij emisioni? Well, before we left the United States, we found out about where we were going to be, and so we started going on YouTube and searching for Kosovo and TV and folk music, and we saw videos of Shota Galicia and Ensemble Shota from Pristina, and Shkorta, you're singing. It's beautiful. And saw all of that on YouTube, and we're going to share it with everybody we know, that it's an amazing culture and an incredible art that you all express here with your dance and your music. An incredible community and communication with everybody. It's terrific. Thank you, John. Atëherë faleminderit shumë dhe të shkojmë me një pikë muzikore që ka përgatitur grupi Mountain Quickstep. Atëherë vazhdojmë bisedën me grupin Mountain Quickstep, të cilët i kemi të pranishëm sot në emisionin Rënjet tona. Të nderuar shikues, këta 4 artistë këtu që na kanë nderuar, i kemi edhe 2 nga 2 qifte, pra Sara me Greg dhe Trish me John. Gjatë prezantimit tuaj brenda dhe jashtë Amerikës, ju keni takuar njerëz dhe keni hasur edhe në ngjarje shumë interesante, të cilat sigurisht sot janë një kujtim shumë i çmueshëm për ju. Cili është ai kujtimi që mund të na ndani bashkë me ne dhe me shikuesit tanë? This is such a good question because and I'll talk about how Trish and I met, and Sarah and Greg can talk about this as well, but Trish and I met through the music, and we met in a dance class, in a folk dance class. So be careful out there because, you young guys are gonna, you may find your future wife in a dance class. And also through the music. So I played music for the dance company. And that's how we met, and it's just been a part of life, and just our being together has just flowed right out of that. And we've traveled to many places with the 2 of us, but also with Sarah and Greg. Trish and I have played in St. Petersburg, Russia, and all over the United States, and in England, and in Belgium, and it's just been a natural part of life, and it's kind of unusual that way that it's happened. In some groups, there's one person who is a musician and travels on the road and is away from home, and it's very difficult to spend enough time together as husband and wife. But he helped me with the music, and I helped him some with dance, and together we're trying to make it work. Kombinim shumë i mirë. Ju jeni edhe qift, që të 2 qiftet, dhe jepni kontributin tuaj në grupin tuaj që të prezantohet sa më bukur. Ju ndihmon kjo apo ju pengon? Well, we enjoy the music, and we don't talk to each other anymore. No, we have found that when we're traveling on the road is when we have a chance to rehearse and to practice. And when we're at home, we really like the home things, cooking, eating,
television, relaxing, you know. When we go on the road, or just before we go on the road, we record or rehearse and get ready to travel. And Sarah can talk more about that too. It's been a very similar experience for Greg and I. We both met at a festival in the south part of the States. We were both with two different bands and ended up all having to share backstage. And then we ended up playing music together, and we toured many different countries and most of the United States as well. And it's very interesting when you meet someone, when you meet your partner through music. In a way, it's good in a way because you get to learn a lot about them right immediately, and it's almost better than living with them right away, because you learn whether you can be with them or not, because there are so many challenges to being on the road. So when you go out and you play music together and you're constantly with one another all the time, you learn so much about the person that you really can decide whether you want to be with them or not for a long time, and you learn how to make it work as a relationship. And then all of us have kind of taken it. It makes it easier in a way, because not only are we two couples, but we're also friends for many years as well. So I think that's helpful as well. So, but it's interesting. Atëherë faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ishit ju musafir në emisionin Rrënjët Tona. Ne do të vazhdojmë me një pikë muzikore nga grupi Monton Quickstep, duke shpresuar se nuk do të jetë kjo hera e fundit që vizitoni Kosovën. Na keni nderuar dhe dëshirojmë më të mirën që të kaloni sa më bukur në Kosovë. Faleminderit shumë.